Ruben Saraiva, portugezi i cili kishte rolin e ekzekutorit në vrasin e biznesmenit Adrian Nikulaj, u kap në Marok. Pas vrasjes ai e ka udhëtuar nga Greqia drejt Marokut, ku dhe e arrestua, një vënd me të cilin Shqipëria nuk ka një marveshe ekstradimi. Pra e ka parë si një mundësi të artë që të mos dënohet për krimin e kryer në Shqipëri. Procesi mund të ndërlikohet edhe nëse Saraiva kërkon azil. Interpol Maroku i ka dërguar një mesazh homologëve shqiptar me përmbajtje. Lidhë me shtetasin Ruben Saraiva i cili kërkohet për ju nga vrasje. A është kërkim i vlefshëm? Nëse po, ju lutëm na vini në dispozicion praktikën. Ai është arrestuar nga ne dhe po mbahet në paraburgim. Por avokati Arber Hoxha thotë se nuk ka pengesa ligjore që Ruben Saraiva të vinë në vendin tonë për të përballur me drejtësinë. Ai thekson se Saraiva është një shtetas portugez i arrestuar në Marok dhe mbi bazën e marrëveshjes me Interpol ai mund të sidhet në Shqipëri për të vuajtur dënimin. Nëse Ruben Saraiva do të ishte maroken, atëherë ekstradimi i tij drejt Shqipërisë do të ishte i pamundur. Edmond Haxhia ishte porositësi dhe organizatori i atentatit. Haxhia sipas policisë ka marr hak për dajat Elton dhe Klodian Lestakaj. Po pavarësisht kësaj, për dy vëllezërit burime nga grupi hetimor bëjmë dije se nuk ka asnjë provë që t'i përfshirë direkt në ekzekutimin e Adrian Nikulajt për gjakmarrje.